Në fshatin Trakanic, bujqit kanë filluar mbjelljet e grurit në kushte shumë të favorshme, duke shfrytzuar motin e qëndrueshëm dhe periudhën më të përshtatshme për këtë proces. Bashkëbusha i thekson se moti i mirë dhe kushtet aktuale po ndihmojnë shumë në realizimin e mbjelljeve në kohë. Për momentin po mbjellim grurin, e kemi po mendoj është koha më optimale për me mbjell grurin tash. Edhe për kohë na shumë mirë. është kohë me rregull, tash inshallah po na mal kështu vazhdojmë. Unë për veti i kam mbjell dikun që ky do të më kon i 4 hektar, i kam edhe 1 hektar e gjysmë mbjell. Nuk është keq, është përfitues. Kush don me punu, është mirë puna. Është përfitim, edhe mirë im kon edhe me subvencione, edhe me të gjitha. A i shtonë se ndonë se makineritë bujqësore janë të vjetra, fermerët po vazhdojnë të punojnë me përkushtim, ndërsa subvencionet kanë ndihmuar disi në zhvillimin e punës. Makineria është shumë e vjetër, edhe kina masinat, sidomos kjo mbjellësja është pak e vjetër, është traktori nuk është i vjetër, po me pas me subvencionu edhe pak nërbujs, është kon mirë. Mirë është kon. Po nuk është edhe keq, kanë fillu me të madhe të punu, mirë është, janë kthy mirë shumë. Nga aty u tha se shpresojnë që të ketë rendiment të kënaqshëm.